Lezhë është qarku i parë ku inspektimet në biznese do të bëhen online. Inspektoriati qendror ka trajnuar inspektorët e drejtorive rajonale dhe ato vendore, duke synuar që të shtrihet më pas në të gjithë vendin. Inspektori përgjithshëm Shkëlqim Ajdari tha se synohet të minimizohet sa më shumë korrupsioni në biznese. E gjithë Shqipëria do të kryej inspektimet online, qoftë në nivel kombëtar, qoftë në nivel lokal. Kjo është një arritje e madhe, sepse do ulin në maksimum korrupsionin ndaj biznesit, barrën ndaj biznesit. Dhe do rrisi profesionalizmin e inspektorëve, qofshin to shtetror, qofshin to vendor, me synim që nëpërmjet inspektimit, neve synojmë të përmirësojmë klimën e biznesit, të ulim barrën ndaj tyre, nëpërmjet inspektimeve tona biznesit të këshillohet, biznesit të formalizohet, biznesit të zhvillohet dhe jo të penalizohet. Edhe për kryebashkiakun e Lezhës Pierin Dreu, këto ndërhyrje kanë objektiv disiplinimin e biznesit dhe shmangin abuzimeve. Do zhvillohen më tej procedurat e inspektimeve në terren, duke i dhënë prioritet pjesës digitale për ta transformuar punën e gjithë sensilit në një punë më konkrete, më të disiplinuar dhe jashtë mundësive për të abuzuar apo për të kriju efektet tjera negative. Inspektimet online përcaktojnë se cilat pika do të kontrollohen. Ato çekohen online dhe gjithë informacioni shkon në sistem dhe përpunohet për të patur në përfundim një proces verbal të pakontestueshëm dhe shumë real për çdo gjetje që mund të konstatohet gjatë inspektimeve. Për të arritur këtë qëllim, inspektoriati qendror ka pajisur me tableta dhe pajisje të tjera trupat inspektuese që tashmë do të operojnë online.